Inflacioni mesatar i tremujorit të dytë rezultoi në vlerën e 2.2%, duke ardhur në rritje nga norma mesatare e 1.9% në tremujorin e parë të këtij viti. Në veçanti, inflacioni shënoi vlerën e 2.4% në muajin qershor. Balanca e presioneve inflacioniste vazhdon të formohet nga një trend gradual forcimi i presioneve të brendshme dhe nga luhatje të paçkurtra të çmimeve të artikujve specifik të shportës së konsumit. Rritja e inflacionit në tremujorin e dytë pasqyroi efektin rezultant të dy goditjeve në kahun e kundërt. Nga njëra anë, rritja e çmimit naftës në tregjet ndërkombëtare solli rritjen e kostove të prodhimit dhe ushtroi një ndikim rritës në inflacion. Nga ana tjetër, forcimi i kursit të këmbimit frenoi përcjelljen e presioneve të huaja inflacioniste në tregun vendas. Ekonomia shqiptare shënoi një rritje prej 4.45% në tremujorin e parë dhe të dhënat e tërthorta flasin për ritme pozitive rritje edhe gjatë tremujorit të dytë të këtij viti.